Ne do të zhvendosemi më një herë në këto momente, dhe me një zhvillim të fundit që ka të bëj pikërisht me prenjasit atje, ku është dëgjuar një shpërthim me tritol, në një bar bilardo, ndërsa nuk ka të lënduar në njerëz përveç dëmeve materialet, pak të ngështu raportohet për momentin. Ne do të kemi në këto momente kolegun ton Ronaldo Gjushaj, do të na raportoj në këto momente mbi detajre kësa ngjarje, ndërsa policia duket se ka shoqëruar 3 persona. Ne do të lidhemi më një herë me kolegun Ronaldo, të përshëndes. Elda, të përshëndes. Në fakt, një informacion paraprak i ardhur nga policia Elbasanit, ku thuhet se specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Librazhë, pas hetimeve paraprake të kryera në lidhje me hedhin e një sasie lëndë plasës e të vogël, për balë lokalit e shtetasit dhe kërë thorërës 2:30 të ditës së sotme, ku në lidhe me këte njarë janë shoqëruar dhe disa persona, ku në bashkëpunim me prokurorinë vijon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje. Në fakt, nga informacionet që ne kemi deri në këto momente, thuhet se pronari i këtij biznesi është Dimitër Kokonozi, ku në pronësitë e këtij është një lokal bar bilardo. Nuk dihen akoma, janë ende të paqarta dyshimet paraprake lidhe me këtë ngjarje të ndodhur në Prenjas, por policia, e cila ka gritur një grup hetimor lidhje me këtë ngjarje për të zbardhur dinamikën e kësaj ngjarje dhe më pas të zbardhit të plot se nga se kanë ardhur apo nga cila ka ndodhur kjo ngjarje tronditëse për qytetin e Prenjasit. Po ndërkohë janë shoqëruar 3 persona të cilët janë marrë në pyetje deri më tani, ka rezultuar diçka konkrete e lidhur me lidhjen që mund të kenë pasur me pronarin e këtij kësaj bar bilardo, në fakt që ka funksionuar që prej vitit 2006 në Mosgabofsha? Në fakt, sa po ngjarja ka ndodhur, janë njoftuar dhe forcat e policisë ku menjëherë kanë nisur edhe punën për identifikimin, le të themi, të personave që mund të kenë dorë lidhje me këtë ngjarje tronditëse për qytetin e Prenjasit, por duke qenë dhe kamerat e sigurisë, pra personat të cilët mund të kenë qenë në lëvizje në ato momente, apo personat ku dyshohet, apo personat të cilët mund të kenë gisht, apo mund të hedhin dritë mbi ngjarjen e ndodhur në qytetin e Prenjasit, lidhe me këtë ngjarje tronditëse, janë shoqëruar në komisariat për veprime të tëmëtejshme, por deri në ato momente ato janë vetëm të shoqëruar dhe pyetën në lidhje me këtë ngjarje që ndoshta mund të hedhin dritë dhe për autorët e kësaj vendose të kësaj sasie lënd plasës në një bar bilardo në qytetin e Prenjasit. E qartë, unë falenderoj Ronaldo për këto detaje që përsohen në këto momente lidhur me ngjarjen më të fundit të shënuar në Prenjasin.